Franca dhe Danimarka ishin fituesit e më shumë medaljeve të arta nga tre secila në ditën e fundit të lojrave europiane në Baku të Azerbajxhanit. Në sportin e judo, sportistët francezë, femra dhe meshkuj siguruan të artat në garat ekipore. Për femra në finale u mund Gjermania 4-1, ndërsa për meshkuj Gjorgjia me të njëjtin rezultat. Simone Christensen e Danimarkës siguroi të artën në biçikletën BMX për femra përpara francezes favorite Magali Portier, ndërsa Joris Dadue për meshkuj i dha medaljen e tretë të artë Francës në ditën e fundit të garave. Edhe në badminton, finalen e përzier, Danimarka dhe Franca favorizuan gjatë dhe në fund fituan nordikët, ashtu si edhe në finalen e femrave ku Line Kjaersfeld mundi belgen Liane Tan, ndërsa në finalen e meshkujve ishte spanjolli Pablo Abian që mundi danezin Emil Horst. Në ditën e fundit, në të vetmen finale ku përfaqësoheshin, rusët nuk kanë zhgënjur dhe fituan medaljen e fundit të artë për vendin e tyre. Në finalen e futbollit të plazhit, kampionët në fuqi të botës mundën Italinë me rezultatin 3-2 dhe e çuan totalin e medaljeve të arta për Rusinë në 79 nga 164 gjithsej. Gjermania ka fituar finalen e fundit të sporteve ekipore duke mundur në voleybol për meshkuj Bullgarinë 3-1 dhe u ngjit në kuotën e 66 medaljeve në total me 16 të arta. Vendi i dytë në renditjen e përgjithshme i takon Azerbajxhanit, ndërsa Britania e Madhe u rendit e treta.